Më 26 nëntor në apsirat e qendrës së kulturës në Ulqin, u bë përurimi i librit Miniera e Trepçës në stan tërg në shekullin 20 të autorit Dr. Mustaf Hazirit nga Mitrovica. Libri fletë për historikun e Trepçës, e përfolur, e keq përdorur, e eksploatuar nga pushteti Slav. Në kapitullin e veçantë të këtij libri, Greva e minatorëve të Trepçës 1988-1989, autori sjell shumë dokumente e dëshmi interesante për organizimin dhe ngjarjet në zgavellën e minierës. Fillimisht falenderoj televizionin TUTA për kohën që ka rezervuar që të marr pjesë në këtë eveniment kulturor shkencor të perorimit të libres Miniera Trepçës të tërg gjatë shekullit 20. Unë e quaj Mustaf Haziri, autor i librit Miniera Trepçës të tërg. Arsyeja pse ndoshta kom nxituar edhe kom zgjedhur Ulqinin që të bëj promovimin e saj është se jemi në prag të përvjetorit të 110 shkollës së pavarësisë së Shqipërisë. Pastaj muaj nëntor është simbolizon pothuajse për shqiptarët është tërsisht fest, sepse kemi nëntorin e dytë i Smalqemolit, nëntorin e parë Skënderbeut, pastaj dalën skenë ushtrisë shqiptare të Kosovës, pastaj ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashar Mir, por duke marrë parasysh se komuniteti shqiptar në Malë të Zi është shumë aktiv, e me iniciativën e tyre, sidomos të profesorit Harullah Hajdarit dhe Ismet Kalabës, zgjodhëm Ulqinin që të bëjmë promovimin e këtij librit. Libri përmban në vete 4 kapituj dhe është një rëndësie të veçantë duke marrë parasysh se për herë të parë në Universitetin e Prishtinës mbrohet një dezertacion i doktoratës me këtë titull. Unë në cilësinë e historianit ju mundu t'i bëj një veshtrim shumë dimensional, do më thonë historiografik, politik, ekonomik, social, të grevave të minatorëve të Trepçës, të eksploatimit të Trepçës në periudhat të ndryshme, qysh në kohën e ilirëve, romakëve, bizantinëve, osmanëve. Posaçërisht kom dalur të eksploatimit modern i Trepçës në periudhën e eksploatimit anglez, kur fillon edhe eksploatimi modern i Trepçës në vitin 1937-30, deri në vitin 1942, kur Trepça merret nga anglezët dhe shfrytëzohet për nevojat e industrisë luftarake. Thuhet në dokumentacione se Trepça dikon 1/3 e plumbit për ekonominë luftarake ose industrinë luftarake e sigurantën e Trepçe. Pastaj rënja e Trepçës në sundimin jugoslav. Trepça si aset i madh ekonomik shoqëror ka pas jo vetëm rëndësi ekonomike, politike, sociale, por edhe strategjike. Thuhet se në bazë të ekspertëve eminent jugoslav, në ish Jugoslavinë e cila i kishte dikon 255.000 km2, ndërsa në kuadër saj Kosova me 10.800 km2. 47.8% e rezerva minerale të Jugoslavisë gjinden në Trepçe. Një këndvështrim të veçantë i ku kushtuar greve seminatore të Trepçës, e cila ka qenë promotore levizjeve tashme politike në Kosovë, të shtypjet e kohës që kanë jonë marrë me greven e minatorëve të agjensive të ndryshme, si aja Washington Post, New York Times, Corriere della Sera, Frankfurter Allgemeine Zeitung, Süddeutsche Zeitung, e agjensive tjera prestigjioze për greven e minatorëve të Trepçës. Hyrja e minatorëve, 1.300 minatorëve të Trepçës në zgarfel, në një thellësi prej 1.000 metra, vërtet dridhe temelet e Jugoslavisë dhe opinionin botëror e sensibilizoj në zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Me një fjalë, ne si historian pa dashur kështu të dhom rekomandime ekonomike, duke mos u përzirë profesionin e ekspertëve ekonomik, por kemi dhënë mendimin se Trepça për të reaktivizuar do të organizoj një fizibilitet me zvendur dhe ndërkomtarit që do të kushton 10.000 dhe 20.000 euro, 10 milion dhe 20 milion euro dhe të bëhet dhe partneritet publiko-privat, mirë që Trepça të kthehet nami saj si gjigant ekonomik i cili në kohën e luzimit të saj ka pas mbi 2050 punëtorë. Unë i falenderoj pjesëmarrësit në këtë eveniment, organizatorët, edhe njëherë falenderoj televizionin TUTA si televizion prestigjioz dhe shumë me perspektivë për kohën që ka ndodhur me ne.